Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Urdhroni. Të uroj shëndet. Faleminderit. Më ka prekur shumë problemi i naftëtarëve. Po, kanë disa kohë që kërkojnë të drejtën e tyre. Kërkojnë lekët për të ushqyer fëmijët. Dhe më erdhi shumë keq kur gjithë ai karvan i madh, burrash, punëtorë të ndershëm dhe njerëz me dinjitet të nisin drejt Tiranës për lekët dhe bukën e gojës të fëmijëve. E dyta, dëgjoj aty në emisionin juaj për pensionistët që flasin për atë pension të pakët që marrin dhe nuk thonë të ushqemi, po s'kemi lekë të marrim ilaçe. Kjo është një dhimbje e madhe e Shqipërisë dhe shqiptarëve, zoti Bashkim. Dhe e treta, më bën çudi pasaporta që jepet Sajmir Tahiri. A mundet që një avokat si Maksagjia të mbroj Sajmir Tahirin në këtë problem të madh që i japi Shqipërisë dhe shqiptarëve? Kjo është një absurditet i jashtëzakonshëm. Prandaj, ndoshta ndihet festa këtu në Tiranë, por rrethet janë në gjendje të mjerueshme dhe njerëzit jashtëzakonisht. Flas për kolonjën time, që është në një gjendje, në një mjerim që sa do një hap të edhësh, do prekësh varfërinë. A mundet jetojmë akoma si tek ajo molla mos më prek? Shqiptarët në shekullin e 21, që kanë lënë vlerat jashtëzakonshme në kurbetin e Amerikës në ato vite të tmerrit dhe të fukaralëkut. A mundet sot të jetojmë në këtë gjendje, zoti Bashkim? Dhe në këtë prag festash, unë ju uroj gëzuar një vit të ri dhe mbarësi gjithë të shqiptarëve, të kenë jetë dhe shëndet, ndoshta me atë shpirtin e tyre të madh dhe shumë kuptim plot. Falenderoj. Faleminderit edhe ju që filloni kështu me urim emisionin ton. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Po bashkë, mirëmëngjes. Po urdhroni, ju lutem, flisni. Ora shikoj atë lulëzim bashkë, ngrihet ai edhe mbledh njerëzit për demonstratë. Sa demonstratë do bëjë? Ja, ta pyesim kur ta kemi në studio se çfarë protestash do të bëhen. Kur ai në 21 janar ka vrarë 4 veta atje, qa kërkore do të bje 21 janar tjetër prapë? Ore, aji të bez gjithë sa të dojë, aji nuk fitë të ndojë, dhe ka mirë dira ma gjithës, o lulli voglë, e që i voglë akoma, nuk është rriturë. Duhet të rritët. Po, ka që kishit? Duhet që të lejë poplë e ratë, poplë e sa dhe zhjithë, do të ajë, do të pinë. Aji ngrije dhe ajë të bëjnë demonstratën e qa po bëjnë prekurori atyre. Ata kanë frikë dhe kanë vjedhur. Edhe nuk do vitimun. Pra te e bere shua të jam bërë që punë të derrave, jam futu strofë këtë, edhe nuk e do vitimun, se e din që a i presë. Shua të veting, jo viting. Vetimu, po, po. Vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirë mëgjes. Urdhroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, për shëndetje. Po, flisë një lëdëm. Unë të da njësë me një mëgjes, të një mëgjes, ju lutem me qartësoni pak zërin tuaj se nuk ju dëgjojmë mirë. Këtë të arkivo të usë e njëtë me një gjithë publike. Po? Nuk të rejtue mandatin e Fergjel Almbiu, jam votu se ati 3 herë. Po? E kalan kam të në pandrishim në skamje në mirim vitin e 3 në popyrit fare. Zërin që pas ka pas halin me përgavirën e ti, pas ka pas halin me gablu e prona me gablu stoka e gjëra tjera. Pra ndjeni një votu e si penduar, apo jo? Jemi shumë i penduar dhe duhet kalu një vetin të pa parë që lalëziu se pëse ka gabruhe gjertën e qytetarëve, gjertën e taksa përguzë shqiptarë. Dhe në prasë të vitri, qëni gazetarë dhe filmoni e kamëtën të sandë, sa zbukurim ka, dhe që fanë do një biznesmeni që ka bëti shka. Se të lalëziu është për mu atë shpreje një rantën e ti, se së pasa që njëri. Po, kaq kishit. Kaq, po. Vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem, flisni. Mirëmëngjes.
Presim dikë tjetër atëre që është gati për të folur kur i bie telefoni. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes zoti Bashkim. Urdhroni. Të uroj vit të mbar. Faleminderit, urdhroni. Paçi shëndet. Tani do ta ngre përsëri këtë problem. Nuk ju azgjidhi as ky vit hallin tuaj. Për truallin ke shkollë baleti po, zoti Bashkim. Po, ju njoh nga zëri. Unë sinqerisht u bëm qesharak. Unë flas në emër të vllajt që është 80 vjeç sot. Aplikoi, mori numër të ri banke, u bën të gjitha nga ipoteka. Është një truall që nuk e prek kush, është brenda murit rrethues të shkollës. Tani ti bën një thirrje kryeministrit. A e ndjen që ky truall ka pronar? A e ndjen zoti kryeministër që ky truall duhet të kompensohet 100% sepse ka 27 vite që i shërbejmë shtetit? Nuk po kërkojm kamat vonesën, absolutisht jo. Ju lutem zoti Bashkim, a do merre seriozisht ky problem i kthimit të pronës? Nuk themi na kthe shkollën. Jemi dakord me vlerën, ka dalë vera ka një vit zoti Bashkim, që në muajin janar. E falenderoj zonjën Qato që e nxori vlerën dhe ne faleminderit me atë që do marrim. Por ne s'po marrim asgjë zoti Bashkim. Po vjen janari një vit që kemi aplikuar përsëri. Aplikojmë çdo vit. Aty nuk preket kush. Nuk e prek kush atë truall. Është me dokumentacion të rregullt. Po zhina zoti Bashkim, të ikim nga kjo botë pa marr atë që na takon. Të lutem zoti kryeministër, ver dorë në këtë punë, sepse nuk pret mosha e vllajt tim 80 vjeç sot. Ka qenë 53 vjeç, sot është 80 vjeç. Ka një logjik në anën njerëzore, ta lejmë atë anën ligjore, ta lejmë atë. Po në anën njerëzore zoti kryeministër, të lutem na kompensoni truallin në masën 100%. Se me të vërtetë jemi pensionistë të varfër dhe normal që të marim atë që kanë atakon. Qartë. Faleminderit shumë, zoti Bashkim. Faleminderit edhe ju, numërojnë në vitet pronarët dhe nuk marin atë që u takon. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Urdhroni, ju lutem. Përshëndetje. Po, çfarë do themi në këtë emision? Nuk jam dakord me atë parafolë që thotë Lulbasha është matastrofën e Gicave. Po. Me vrasjen e katër vetëve në 21 janarin vjetorit. Po. Po, shiko, kryeministri nuk është për këtë popull fukaro e për këtë popull i vujtun 50 vjetë regjim komunist. Pra ne, aji që foli, aji ashtë greshtit e komunizmit, edhe sot aji në greshtit e komunizmit të vjetër. Se këto, to nuk popunojnë për popull. Mram kryeministri, për Sami Tahirin e për gjithë to korrupsionit që ashtë e përgorin e ka bloku, ka vuni grua ti që e qiti stopi me vjedhje në Shkodër. E në sheshtë qarë kërkëm në prija saj përgororje që është e kap me duke vjedhur gjersin e fukarë hanës. Pra ne i bëjmë një kërkes ministrit, më vje shumë keshë dhe për ato të firit, patosit, që kërkën drejtën e vetë, gjësën e vetë, për familjen e vetë. Unë këtë loj, kryeministri nuk e kuptoj se çfarë njëri është. A gabel është, a shifut është. Nuk e morin vesh mërë buri dhe eut. Nuk e shak kukën fare për këtë popër më burë ka si para. Mbajri mirë telefonin se po vikën zëri. Po, po. Nuk e shoh kukën në kriministë për këtë fukara mërë buri dhe otë. Po, këtë kishit pësaj. Gjelal Mzi, u ka punuën për këtë kamzën, bol, e ka shtru ma shfat, gjithë rëllet e rrugitëve. Po, a i personi që foli, ashtë i pak nashën se njerëzit foli si masoreksi. Po, e qartë. Po, duhesh ajde verifikue me fakte janë këto punë, jë me të genje ty unë, se të s'kam një zotë me të genje, se jam një një familjarë. Qartë, dhe unë ju falenderoj që s'ilni këtu mendime të uaj, ashtu si që i keni. Urdhroni, mirëmëngjes.
Mi mëngjes do t'i bashkim. Urdhroni. Kam bërë një pyetje, po nuk kam marrë akoma përgjigje. Cila është pyetja? Për deputetin zonjushën e nderuar Florita Kërpaçin. Po? Desha ta pyes, xhaxha juaj, zonja Florita, a ka qenë sekretari dytë i komitetit partisë në një rreth të Veriut? Dhe pyetja e dytë, baba juaj i nderuar, a ka patur lidhje me organet e sigurimit të shtetit? Këta pyetje janë për deputetin, po kur, po si keni bërë këto? Nuk po duroj dot me, kur të më del në televizion, Florita Kërpaçi mua, po? Dhe më jep mua leksione demokracie. Po? Ish fëmijët e ish sigurimcave, sot mua më japin leksione demokracie. Kjo nuk është gjë e drejtë. Dhe unë pyetën po ja bëjt, për të heqë kureshjen, a ka patur lidhje baba i saj me organet e sigurimit të shtetit? Po, apo jo, kaq? Kaq përshëndetje dhe gëzuar, shumë vjet. Gëzuar dhe mos e mundoni shumë, urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Flisni ju lutem. Do të thoshja një të vërtetë që kapitalizmin po e sundon shumë. Duhet i qëtë urgjent ligji 751. Po? Ka që kishit? Po, se këtë po e ndonë shumë këtë sistem. Po, unë ju falenderoj dhe juve që atë që keni e silni këtu në emisionin tonë. Urdhroni, mirëmëngjes. Një lidhje desha me bashkimin. Bashkë jemi duke folur dhe publiku po na dëgjon. Mos dëgjoni veten televizor që mos ngatrohemi. E mirë. Urdhroni. Flisni. Flisni, flisni zotri. Bashkim. Po, urdhroni. Përshëndetje. Përshëndetje edhe një herë. Flisni. O po desha të flisja pak për këtë në lidhje me këtë drogën, me këtë pashashin. Po. Se ka marrë dhe një shtrydje të madhe kjo dhe s'ka mua dhe tjatër vetëm a i diskutohet. Po, flisni. Unë di, na media kam dëgjua dhe na këto të venat që jepen, na Guarda Financa e vitit 2013, në Lazarat unë buadhen 350 hektar me ashash. Po? Dakor? Flisni, ku do një të dilni? Dhe u prodhuan 900 ton, duke mos futur 2010, 11 dhe 12. Po? Tani ashashi, ku vajte e ashashi, u shqit, sa i asu pre, asu shkull, asu doq, asu be, vetëm u shqit. E venë në drejtimin e shtetit, atyre që dalin e flasin sot, e mbrojtu në shtetit, në Sali Berisha dhe në Lulbasha. Dakor? Pak mi qartë, nuk e mora vesh këtë fjallin e fundit, se ku dërri dilni? Dua të dal me këte që nuk ka muhabet tjetër, vetëm ashashi. Po do kemi dhe muhabet e tjera, jo vetëm ashashin, apo jo? Jo, jo, vetëm ashashin, sa ty përqëndrojnë, droga, droga, droga. Po nuk keni për shumë dhe një urim, jemi, sot jemi bashkë për të fundit në ekran. Po, që që kemi dhe gjera tjera, jo vetëm ashashin. Në duar vitin e ri juve dhe u përshëndes juve, po vetëm me ata që harakope në ndenjë në kuvendi, me ato pështërshirat e papara, të atyre njërësve që njërësit presin ata, ata bëjnë ato marzirat e poshtra, duke mbledhu kartat e votimit, një ignorante, një femër pa fret, pa zap, bet një shumëtyr e këti populli. A ka njërës ajora, a ka njërës t'i thonë një lapë t'i flasin? Pa jo është nenë mi të gjitha, mëre. Pa jo është nenë mërë mos qoftë, mëre, mërë mërë një njërës. Më s'ta mbili me malkime, thamë dhe mbili me urime këtë vit, apo jo? Qoftë të tepër, vetë dhe aji tulli që është ande na presidenta. Thamë që dhe mbili me urime, jo me malkime këtë vit, apo jo? Përshëndetje dhe ti, po kemi dhe pak minuta për të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. E shumë e foli qik me bashkim. Po bashkë po flasim, zotri, urdhro, urlë një zërë në televizorit dhe flasim. Po bashkim. Po. Alo. Urlë një zërë në televizorit që të digjojnë i mirë, qëfar do një të thoni. Po, po. Që është tre i që i foli, a i para foli që më në bashkim. Qëfar menimi keni ju përveshët? Unë kam i menim, a i para folëci, boni gabim, se zdo njëri ku shkon parlamentat në shtetët dë botës, në
shtetet e botës bohën nodhin ta avarit për vetë në rësujtë se nodhë të interesit gjithë poplit. A e Monika Kërmali zboni absolutisht asë gjo. Si që boni Monika Kërmali për pare, boni a i bala mrapa, kërë i mori kartën. A i para folë që folëte se mos i delë zetë. Ne, se ju thoni me ndimin të uaj, pa. Mendi shumë keqë, jo femën shumë, jo femën shumë, me cilësa emën. A i mund të të diqka, mund bje keqë se ne jemi pensioniste bashkemi. Ta. Jemi më shatarë bashkë jena. A më kuptan të? Ta. Edhe më bje keqë... Unë s'kam dalë akoma më pensioni e. Më bje keqë, pensioniste të shket. Kërkojnë që ti rritët i pension. Ta. Ati i kapin i hapin sytë, se gjithë kanë që jo kooperative, jo punë qëtetit, jo bëne. Në e ka lillë gëmorin ke 150 që dulë në fushat, që tha, lulli dulë me 250, kërë tha me 300 dhe këmër të lomë, dhe. Kërë vje pune i ka lotë qëtetit, ta mënë si barë kërëdhësh. Qartë, dhe kemi dhe një urim në... Për të rëj, respektin, a ditë e mire shtetë punë të marë. Shfrizojmë dhe këto 4 minuta që kemi. Urdroni, mirë mëgjes. Hajde. Mirë mëgjes, urdroni, lutem. Ashtë kemë mirë jeni. Mirë, urdroni. Në fakt, nuk jam dhe akord fare me këto parafusit që flasin në lirin në mëndikën, në atë qëtë. Kuptore vë ja? Po. Halo. Jo, dëgjojmë, flisni. Tani ne duhet zim shkaku, se kon shkaku që u bajo. Cili është shkaku si pasësh? Vetingu. Pse unë pa vetin nga të prekurore? Një. Pse ndaluan arrestimin e Samir Tahirit? Unë kam njerëz këtu në lagje që janë arrestu për drita. Pse s'kan pas mundësi me pagu dritat? Kupton apo jo? Qartë. A kjo është drejtësia pra? Si thua ti? Masaniti njerëzit i rritohen. Si Monika, si ajtë tjetë, si ajtë tjetë. I rritohen njerëzit, e humbin durimin, nuk po them se durimin gjithë të mirë, do e humbin durimin njerëzit. Qartë. Sepse këto njënë pa drejtësina që vinë nga natë, kupton apo jo? E qartë. Aj, po të kishtë dhe arrestimin e Samir Tahiri, gjikata të thonte ose je fajtor, ose nuk je. Edhe po të mënte atë vetingun, po të votonte atë prekurorin me 84 vota, si që ashtë, si që tonë ato, se e kanë miratu vetë kushtetutën, nuk do ishte problemi këshumë. Prandaj unë mendoj që viti tjetër që vjen, inshallah të na vi më mirë si popull edhe si politikan, edhe të ndrojmë qendrim të gjithë. Po, mirupafshim bashkë, urdroni. Përshëndetje zoti bashkim. Mirëmëngjes, urdroni, lutem, flisni. Unë sot nuk dua të jap një ankim sepse ne nuk ne asnjëherë nuk në marojnë problemet, por duat ju urojt të gjithve gëzuar. Po, dhe është natyrshme që këtë ditë të jemi të rrethuar nga urime dhe nga mirësia, po ja? Sa më shumë. Kaq? Ju pafshim të bashkim dhe gëzuar. Gëzuar edhe ju, por ne kemi dhe 2 minuta për telefonatën ndoshta të fundit. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Po, flisni, ju lutem. Unë mora t'ju telefonoj për të shprehur keqardhjen time për këtë pronarin e medias të News 24, Irfan Hasan Belliu, kështu quhet, si quhet. Po pse, çfarë ka ndodhur që lënë shprehje keqe? Po, unë nuk e dija që ky pronari i medias tuaj vuka për bukën e gojës. Dhe boll kemi parë pushtetar. Që janë të broshkula që flisni? Më falë që... Me ato lojrat që organizohen aty për ndesh një turp. Lojrat, e kemë fjallë për emisionin e lojrave? Po, pra që janë të pëdole... Për emisionin lojrave është gjithmonë, dikush fiton, dikush humbet. Sigurisht e që humbet nuk ndihet mirë. Urdroni, mirë mëgjes. Urdroni, lutëm. Ju lutëm flisni. Flisti pra, kemi pak sekonda, sa për një telefonat të shkurëtër. Po, flisti pra, zotri, hyni drejta në temë. Po? Do t'japin emën mbi emën të pakës. T'japin emën mbi emën, kush janë këto, njështë që flasin,
Jo, më s'ka rëndësi, jo, rëndësi ka që këtu vinë mendimet. Shumë televizion një respektu. Pse, me kë jeni nervozuar kështu? Kam i nëmën bi emër, ato që flasit. Ju çfarë keni për të thënë tjetër, veç kësaj? Ne pa një urim do të bëjmë, thëmë jemi në telefonatën e fundit. Unë kam dhonë 14 orë intervjistë për i nërmetën atje, në Bruxelles, dhe në shkërdatët e Bruxellit, nuk e më nëzha kur që do të kemë Shqipëri, edhe do të gjejë prezidenti nërmetën, një ju më i fishur që ka pjellë në zinë. Qartë, qartë. Bashme me... Po mund të thoni emrin të uaj ju me që kërkuat? Me që kërkuat emrën mi emrë, a mund të thoni ju i pari emrin të uaj? Bashkim. Kaluan minutat, ishte telefonata e fundit për ditën e sotme. Ne bashkë nuk do të takojmë më për këtë vit, do të takojmë në fillim të vitit të ardhshëm. Për ne unë juroj gëzuar dhe mbërësi për vitin 2018. Ftoj regjin të vazhdojmë informacionet të tjera.